Në qëshor të vitit të kaluar, Bezhet Pacolli ndikush e lajmëroi se do të ftohet nga gjykata speciale në Hagë. E që kjo të mos ndodhë të personi me inicialet APK, i cili ishte paraqitur rrejshëm si njeri me ndikim në këtë institucion, presidentit Aleancës Kosova e Re i kishte kërkuar 850.000 euro. Pos kërkesave të vazhdueshme për para për gati një vit, i dyshuari përdori edhe kërcënime tjera, duke i shkruar vajzës së Pacollit se ka baban në rrezik. Kjo vazhdoi deri më 10 mars të këtij viti, kur i dyshuari u arrestua nga policia, derisa të premten prokuroria speciale ngriti akt akuzë ndaj tij. Prokuroria Speciale Republikës së Kosovës ka ngritur akt akuzë pranë gjykatës themelore në Prishtinë kundër EH për shkak të veprës penale detyrim në tentativë. I pandehurin nga muaji qershori vitit 2019 deri më 10 mars 2020, me qëllim të përfitimit të kundërligjshëm të dobisë pasurore, ka tentuar që ta detyrojë të dëmtuarin BP që të veprojë në dëm të pasurisë së tij. Klan Kosova merr vesh se EPIK, biznesmenit të njohur gjatë kësaj kohe, i kishte dërguar edhe fotografi të shkollës ku vijojnë mësimet fëmijët e tij. Vet Pacolli gjatë ditës nuk ishte i qasshëm, por për rastin reagoi një këshilltar i tij. Ashtu si që kemi paralajmëruar edhe më herët, se cili rast kërcënimi, shantazhi, fyerje ose ofendimi do të drejtohet në mënyrë të menjëhershme për tek organet e sigurisë, të cilat pastaj do të trajtojnë ato raste. Zyberaj ka qartësuar për opinionin se Pacolli asnjëherë nuk ka qenë subjekt i ndjekjes nga një gjykata apo prokurori.